Jo, ajo çfarë thotë? Interesant që thotë jo, avokati. Jo, jo futuni dhe gjeni në të gjitha legjislacionin italian, nuk e them. Ajo ka një vërtet brenda se organi parlamentit është organi më i lartë ligjvend, ne jemi Republikë Parlamentare. Parlidhoja është organi më është institucioni më i rëndësishëm parlamenti i shtetit shqiptar. Nga ku kanë zënë fillin dhe burojnë edhe institucionet? Sepse ka procedura po sepse, për gjykatë pse, lartë, a parlamenti për vazhdo, punon me bazë kushtetutës, ka mbi kushtetutën i vend, jo. Dhe për desa nuk ka, është parlamenti ja, i ka, shumë e thjeshtë. Ku qëndron pavarësia? Pavarësia qëndron në punën e ti, sepse puna e spakut është përcaktuar si pas ligjeve, si pavarur. Ajo çfarë është normale dhe jam dakord unë me avokatin është që spaku duhet t'jap llogari. Duhet t'jap llogari sepse ka marrë një punë përsipër për të bërë dhe sa se sa punë bën. Kjo është llogaria çfarë dhe raportimi çfarë bën spak. Mundet, po jo për mundet jo për llogari. Jo për veprimtarinë e jo për çfarë bën. Jo, nuk jep llogari për çfarë. Pyetje, i pëlqen pastaj avokatit. Mund të jap llogari të personave që kanë konflikt interesi janë hetim. Është një problem, këtu është një problem, pastaj ne nuk jemi në kushte normale të një shteti demokratik, funksionimit një shteti demokratik, sepse un kam për shembull një kohë shumë gjatë që fokusohem te vota, proceset zgjedhore nga ku buron e gjithë demokracia, gjithë institucionet, gjithë organet ligjvënëse dhe çfarë ndodh në momentin që partitë politike, drejtuesit e lartë të politikës nuk kanë respekt për votën, pra fusin durrë te vota. Dhe kjo është e vërtetuar fatkeqësisht me fakte publike, kuptohet që situatat që krijohen pastaj në parlament, si në rastin ku ato çfarë janë objekt i hetimit spakut, spaku duhet t'jap llogaritë ato, krijojnë këto lloj situatash, pastaj situata që nuk janë situata normale. Dhe ajo është një situata normale, po ta shohësh, por rregullat dhe normat e kërkojnë që ajo do të ndodhë, sepse ai duhet t'jap llogari para një institucioni në kuptimin për veprimtarinë e vet që kryen. Të sjell diçka në. Por megjithatë ta pyes edhe pak. Po nuk është i varur, nuk është i varur në aspekt. Politikisht bën gabim opozita që nuk voton ose mbajnë çmimin. Në rastin konkret, po të shohim, në rastin konkret kjo ka të bëjë me diçka tjetër pastaj. Rezoluta antikorrupsion është diçka tjetër. E para njëherë këto kur flasim për një rezolutë, duhet që këtë ta bëjmë pjesë edhe të konsultës me opinionin publik. Pra ka organizata, ka specialist, ka personalitete në fushën e antikorrupsionit, cilët duhet t'japin mendim. Unë përpara se të vija këtu dhe dje kam kërkuar një material të lidhe me këtë rezolutë. Ku është thelbi i kësaj dhe cilat janë problematikat e kësaj rezolute? Fakti që qeveria dhe organet nuk i bëjnë asnjëherë këto gjëra që i propozojnë. Siç është një rezolut për antikorrupsionin dhe opinioni publik ka shumë pak informacion, ky është antikapi i parë në raport me rezolutën. E dyta pastaj kushdo që e kundërshton, jam dakord që duhet dhe mund të ketë shumë drejtë, se nana, mbo ta shohësh nana vizuale, kjo rezolut duket si diçka që ka prapa synime, ose synime të fshehura, në që kuptim duhet të them. Ato që e kundërshtojnë duhet ta kundërshtojnë me objektivitet, duke thënë që neni filan ose pika filan e kësaj rezultate krijon këtë situatë konflikti dhe këtë situatë për shembull të cënimit të funksionimit të organit spakut të tjerë me radhë. Kundërshtimi kështu në parim është një kundërshtim pasaj që nuk del i qartë para syve të opinionit publik. Pse vëlla ku kundërshtohet kjo rezolutë? Dhe e dyta, pse bëjnë tak një rezolutë në mënyrë, pse i bëjnë rezoluta ose ndryshimet ndryshme të akteve ligjore, ligjet edhe komplet ligjet të reja që hartohen, pse i bëjnë në mënyra të fsheta, pse i bëjnë poshtë tavolinës? Pse nuk i bëjnë pjesë të konsultimeve? Debati publik. Duhet patjetër që ato të shohin mirë, sepse aty do ngjohet ti që harton një ligj patjetër duhet të ngjosh edhe oponencën. Sepse nëse zgjon oponencën, probabiliteti dhe mundësit për të bërë gabim në hartimin e një ligji, sidomos kur janë ligje të reja, janë shumë të mëdha, sepse nuk mund të marrësh dhe ti të implementosh ligje të legjislacionit kuptohet europian, gjë të cilën ne jemi të detyruar ta implementojmë legjislacionin ton, pa e parë se si funksionon me një realitet konkret në vendin ton. Unë kam të plotë, kam marrë nga kuvendi i Shqipërisë, është me rreth 3 faqe.